صلوات السلام على النبي صلى الله عليه وسلم. قضية سبيل الله جلسة أولى. Nadat partner Roy van de Tjotschap en Messi in Boer. Van Roy, organisator van de Kastarie Schilden per Systemen, die Staffine, Schilden per Systemen. Hier zit het zin met een respectuele ingestel van Isha, professoren, subjecten van politieke, professoren, organen, Zultare, Femia, Simone, de Gilliam de Jongs. Atë që unë dëgjoja ta ndaj me juve të diskutojmë për disa momente ose disa qaste të cilat mund të llogariten si të rëndësishme, jo se ju nuk i kemi dëgjuar, por arsye se qoftë Bujanoci, qoftë Preshevë kanë një kuadër të mirëfillt fetar, të cilat gjithsesi që këto teme kanë zbërthyer në esencë dhe i kanë trajtuar bukur mirë dhe unë nuk kam asnjë dilemë. Por ndonjëherë unë preferoj që atë që duhet ta them në fund, po e përmendi në fillim. Nëse unë do kisha nxjerr një konkluzion se në aspekt psikologjik, pse duhet të jetë Israja edhe Iraqi, atëherë janë katër komponenta ose katër çështje të cilat ne mund t'i vërejmë. Komponenta e parë është e përkrahja, mbështetje e parezerë. Dhe në kuadër të kësaj mbështetje ju keni Izra jetësh kuranore, të cilat gjithsesi që mund t'i kuptojmë edhe në konotacionin e rëndësisë së Israelit dhe Iraqit. Para mendojeni, krijuesi juaj personalisht t'ju thotë kështu: "Ma obet dhe akera buke dhe makala", ashtë ajet në kapitullin Duha. Zoti as t'ka praktis dhe as që është i pikëlluar ose i dhëruar me ti. Është shumë e madhe kjo. Ta ndjesh, ta përjetosh individualisht dhe të drejtohet ti personalisht. Sepse njerëzit mund të kenë dilema të tua, a thua Zoti mund të njohë mund personalisht, jemi 8 miliard njerëz vetëm sot që jetojmë, edhe krejtve një nga njëtë nga një Zoti. Para me dojnë një drejtori ndë një fabrike që ka 20.000 punëtorë, a mund të njohë krejt një nga një? Ashtë të pa mundë. Por unë ju garantoj se porosin dhe Israelit dhe Iraqit janë në rrallë të parë që Zoti se cilin prej nesh individualisht e një, dhe individualisht në mbështet, dhe individualisht në motivon, është motivuës për krahës. Pse? Sëpse Israja dhe Iraqi ka ndodhur në vitet e piklimit, në vitet kur pejgamberi s.a.s. i harxhoi potencialin e tij edhe energjinë e tij për thirrje sa i përket Mekës edhe Medinës. I erdhi goditja e aqës së tij, apo pastaj i erdhi goditja tjetër, do të thonë e bashkëshortes së tij, dhe në këtë situatë u përjetua, do i kthehem edhe relacionit se pse mund të zbërthej sot njeri i shekullit 21 e kjo më të lehtë për të zbërthyer Israelin dhe Iraqin se sa njerëzit para 200 viteve. Do ju atë të rregoj edhe këtë çështje se unë si e trajtoj këtë segment. E dyta foto është e Iraqi, Israeli dhe Iraqi është ngritje. Dhe është dërgim i zafeve. A është dhurata më e madhe e Israelit dhe Iraqit namazit, po krejt. Atëherë, çdo një namaz duhet të jetë ngritje, duhet të jetë lartësi i jonë personal. Këtë nuk e them se ne duhet të shënojmë ditën ose do dhite Israelit dhe Iraqit për t'i kujtuar, jo, për t'i kuptuar, po, gjithmonë ka hapsir edhe vend për t'a kuptuar, dhe çdo herë do kjetë periudat të cilat mund të kontribuim në këtë qështë. Pastaj njerëz të tonë, po pse kishte nevojë për nga njerëz të ngritet që të takohet me Zotin? Ju më fani, a keni po ndo një kretar i shtetit, kur ja jep letrën e akreditacionit që një person të shkoj ambasador në një shtet tjetër, edhe të vijet këtu në gjendër Bujanocit, duke ndekta ato kafeteri që ne i po, edhe të fose, ec ke ndek, urdoj letrën, shko, je, prej sot je ambasador i këti shtetit në Egjipt, ose je ambasador i këti shtetit në Zvicër. Apo, pa, në rrugë, duke ndek, ec ke ndek, më kujtu të dërgoj të komunit. Për atë arsye është një gjarje dhe është storje speciale. Dhe për atë arsye i ka porosit shumë të mdhaja. Pra me dojni, qëtoj një namaz i jonë, është Isra edhe Miraç dhe është dërgim i zarfave. E dini sa është keq të qësh zarfa, mos ketë adres. Apo, e lëshon një zarfë, mos të dhe as ke shkruar adres, as ka emën, as ka mbiemën. Ose e dërgove me emën me mbiemën, nuk e ka shtetin ku e dërgon, nuk e ka qytetin, nuk e ka rrugën. Ku i dërishkoje? Ose, paramendojni, krejt t'i kesh zarfë, zarfë i vend, adresa në vend,
emrin ven, rrugën ven, qytetin ven, zarfi bosh. I vjen njëri një letër asë gjanë. Ti e qonë namazin të në fut në zarf, prej ati namazin mos kjetë asë një vlerë. Asë një përjetim shpirtë rohër i rëndësishëm që ti të mbash men atë moment dhe atë ditë se qka të kanë ndihmuar të ngritësh. E dini pëse është e rëndësishme ngritja? Shpirtërore, lartësimi, është i rëndësishëm për vetë faktin se ka të bëj me mënyrën e perceptimit. Dhe një ajetet kuranore që mua më mahnitin nga aspekti psikologjik, kërtohet, la jemesu mu musu, o la mu jahzenu. Shumë mame. Ata thot nuk mund t'i brek, nuk mund t'i godet, asë një keqe dhe asë një herë nuk mund t'i shohësht të pikloën, të demoralizuën, të depresionuën. E këni po asot njërëzit sa probleme ka. Një shqetsim i vogël, vrapote mjeku, vrapote farmacisti, vjen do hapa për qetsim. Pse duhet ka shumë, është zhvillu farmakologjia, dhe dhe kurimet e hapave, barnave, që ne i përdorim për qetsime, janë numër një në botë që konsumohet. Veqër në ishtë në gostivarin tim, në detovën tonë, në preshevën tuaj, ju garantuj njërzit në njërin atë shumë nevoj për qetsim, duke më mbështet në hapë. A nuk mbështetet në diqka që është e natyrshme. Ja, a jeti kuranor dhe, Zoti nuk praktisë, pëse përzitësh? Personalisht të një. Parë me nga një dikush që nuk është në bumë në ti vjetë. Edhe në bëzë ti vjetë dhe qëpoj, thot, erda drejtorit se edhe të vazhdoj prej pikës ku jam ndarë. E para është dhe prej të dalë, të parëremi. A po, dhe ku ke qenë ti vjetë? Ose, ndo një farefisi jonë, djani aqës mus nga paracitet 5 vjetë. Djani i blaut, nipi, mesa, 5 vjetë mos të qenë telefon. Pas 5 vjetëve të ti kujtohet të thot, deshët të të lemrojë. E para që dhe e pyësja edhe unë është, ku ke qenë drejtash? Allah më fëqipë dhe të kaptina në bekare mu, që ka të bëjmë një kritje në shpirtërore, dhe kur do bëjmë dhe se ele të një bëjmë, kur do që të pyrë besitari i për mua, unë atyja, personalisht të me atë mere, shumë e madhë është kjo, nuk thotë zotit, ej, ku ke qenë 20 vjetë që su pare, ku ke qenë 15 vjetë që s'ke agjeru, ku ke qenë tërë jetën që s'ke këtu u mu, sot është momenti, sot drejtoju, qdo herë, ka hapsirë për ta kuptu pozicionin tëmë në raport me Zotin dhe t'jesh i vendishëm që aj personalisht të një ti, shumë e më adha është kjo. Ne personalisht njohëm vetë njerës që i shohëm në për media, i shohëm në për jetet sociale, me ato i njohëm, krejtë në fundi njohëm. Adho për që këtë krejtë individualisht dhe personalisht meren me ta. A nuk është një shpërblim dhe një mundësi e ngritjes shpirtërore të cilën besimtari për të përjetoj si të ti. Ose ajeti kuranor, kur të thotë, Rabbuna Allahu istakamu hu me të të mezër, aj që thotë se Zotë imë është Allah, pikë ka marku, s'ka frimë, nuk ka trishtim, nuk ka dëshprim për ta. Miraqë, Israja dhe Miraqë është për ta shukuar ndjenjën e frikës të besimtari dhe për tja ngjell bindjen se ti je pranë meje, apër meje, me mëshirën time dhe në korelacionë. E të njësë i kvehemi, hajtë të temi nga këndë vështrimi shkencorë si mund të asportejnë Israëllë dhe Miraqë. Pajtojnë edhe ju, këshu si jemi në si trunë, a mund të nëgjitemi në 11.000 metre që nëgjitet aeroplani kur në barë prej një, që i shtetim e një shtet tjetë. Me të trunë nuk mund të i përbalojnë kushtet fizike, sepse minimumi është e minus 50 gradë. Oshte krejtësisht një dendësi tjetër e ajerit, apo një rralësie jashtë zakonshme, dhe nuk, mirë po, a mund të themi se nuk eksiston mundësia, njërëzit të marën të fundin në një kujtë kutin të gjuaj të aeroplan, të nxetë në 11.000 metrë dhe t'i jera, ose versioni tjetër i astronautikës. Apo, e merë njërim, jo ma tash me shpejtësi 1.000 km në orë, ose 2.000 km, versionet ma të shpejtët aeroplane, po tash me një anje kosmike të bartë për një orë të shëtëvojnë 20.000 km. Por a kua e në kretë këto shpeci, shkisa është interesant perceptimi në Kuranë. Allah për që këtë të qukë, është e kaptina intitarë. Thotë, jaj e linsanë, ma gërre këtë dirabit këtëri, me dhe një kare ka kapesër vartë e kare. Po njëri, që të pon ti që ta kundërshtosh të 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 kura e t'ka kryuar dhe t'ka etabluar, t'ka fundi një sistem të ekwilibruar përpër. Qipi, shqisa tona janë pejë, së po, syjë, me syjë me
shopping, ne themi shopping, truri i ato receptorët tonë që i pranojnë një pamje e dritës, apo i transformon në energji i truri dhe në jetë një fotografi të caktuar. Por ato që këtë qitë, të këtë të shqitimi nëse e mërë, në falje nëse, që pak, që nëse e mërë një vetëm shqitimi, ashtu bukur e ka regullu sa duhet të shokë një. Parë ndoni të shokëm 500 herë ma shumë. Do shta së në kishin nevoj për rengen, që kështë e mjeku për radiologi, apo incizime të tela, s'kisht nevoj. Sëpse mjeku dhe shqit, dhe shqit, dhe shqit, 500 herë ma shumë shqe. Edhe do thonë të, aha, mëshkëria e majtë, e djatë, e zeza ka problem, këtu do intervenojnë atje dhe për. Njërë po, kur të shumë 500 herë ma shumë, edhe kur dhe marrësht të gotën e ujë, brenda kësaj ka molekule ose qelizë ujore, dhe ka miliarda mikrobe, po miliarda mikrobe ti do frike që ta pish të turin nëse shetë 500 herë ma shumë. Mirë po, mund thuash që mikrobe s'kanë këtu. Ose në ushqimin kërë dhe nërë shkafshatën e bukës edhe të të kujtohen se ka një 2 miliard krifa në falë një shprejtë. Do të rishtosh, fësut e ashtu prej ulluashën të ka bojë që ti të të shohësh aqë sa ka nevojë. E tash, a mund thuash se ato nuk egzistojnë. E një të ashtë njërëzit përtojnë se e si janë gjitë lartë. Kur nuk egzistam. Shqimi, Korani nuk është libër shkencorë, por nëse e mërë një të lexoni i kaptina në nemën, është e përkryrë. Kaptina në nemën tërgonë për Suleimanin dhe nëse, dhe tërgonë për takimin e ti në Belgisa, me mbretreshën e, të dhe që ka qenë një menë, supozorë, 2700 km, ose 3000 km mes Jerusalemit, Kutësit edhe Jemenit, ku ka qenë mbretreshë e Belgisa. Thotë, më interesantë është, kjo është sfidë për vizitientët, sepse fizika do të ne kemi përparu shumë më parë, krejtë shumë në regu, dhe unë jam shumë mirënjohës për teknologi, për atër si e temë se sot është shumë më kolej për të zbërdirë Israëlën dhe Miraqë. Ashtë një detaj shumë interesant. Atje thotë, kur deshi Suleimani t'i bëjë një surprizë, t'i tregoj se sa ku shtetë ka, sa është i organizuar si shtetë, tha e morë kush dhe më kjere se karikën e Belgisë e kishte speciale, nuk do të gjatëm shumë. E kishë shumë speciale e vetë një anjotishë, si sot që është simbolika e shtëpisë barë, e në farazë, ose qatja, s'ka qatë e tjera, është të unike. Dhe Suleimani Alislam e pyrti, i kishte në ordrin e ti edhe gjinët, edhe gjamesën tjera, edhe zoqët, edhe shpenzët, edhe krejtë. Dhe qëfar kërkoj për e tyre, tha, a mundet ndë njëri për e njështë, sa shpejtë mund të masjelë një karikën, mbretërore të Belgisës, që ajo të habitet, po, të habitet në kuptimin e shpencis, 3.000 km, edhe njëri prej gjimbe, njëri prej gjimbe, na jetë kur anon shpencis, tha, unë të sjeli, sa të ullësh, para se kjesht që unë balë, këtu e kje thronin e Belgisës. Suleimani si duke një duke shumë nga dalëshëm, shumë nga dalëshëm 3.000 km distanca, a i gjinita unë të asilë për sa të ullësh para se t'jesht quërë në kamë. Dhe ta që, a jetë i potenzorë, njërit të cili t'i ishtë dhënë dhja, nuk thotë se ma shetan, se shetanë t'i përmenjë të se gjinët, falë. Por thotë njërit të cili t'i ishtë dhënë dhja, a i tha, unë të asilë sa këto që palat e syrit, hapë mbyrë. Dhe nëse i ke mbyrët, para se t'i kesh hapë të kam sielë. Kjo ju duke interesantë. Sot, fizika, që fa fizika thotë, nëse ju e arrini shpejtësinë e dritës, shpejtësia e dritës është 300.000 km në sekundë, dhe mo, për ju, koha, ju ka rëndësi, nuk jeni asë në kohë, asë në hapsirë. Plus osaj, kër jemi të shpejtësia, a pajtohemi ne, kemi shpejtësi, për që përmendë televizijën e Europianit, kemi shpejtësinë e zërit, kemi shpejtësinë e erës, kemi shpejtësinë e energjisë elektrike, kretjo të ndryshme, kemi shpejtësinë e dritës, kemi shpejtësinë e imaginatës, ja, kjo me psikologjinë që ka shpejtë. Ti duket në njerë, kur jenë në një andër produkti imaginatës tonë, duket se tonë natën ke qenë dikumë dhe uhtonë, apo jenë gjendje të shkruash liber për andërën që e ke pa. A andërë ka zgjatë 3 sekunde dhe 5 sekunde. Edhe ti duhet s'ka mundësi, apo tonë natën në gjërësopat, në manulloda, në mërëmbetin, nuk e di vraponin pasmeje, edhe që mëra. Por halli që ajo ka zgjatë ka shkut, shkenca po të ka shkut zgjatë, ndërsa ti mund të flasësh me ditë të tërë. Po para me ndojeni, shpejtësia e shpirti të është 50.000 herë, më e shpejtë se shpejtësia e dritës.
Drita Tamunson, specie drita, Tamunson që ti esh në njëve brenda sekundave. Ndërsa specie e shpirti, Tamunson që asë mi sekundave. Ja, a kemi se cili për njësh orë, ose në shpirë, i kemi fa orë që i kemi, ato në mungurë. Dhe kam si zakonisht tre akrepa. Akrepi i orës, saati që, akrepi i minutave, akrepi i sekundave. Tjeni të sigur, sigur të kishim akrepat e të qintate, keni parë formula 1, ato të qintate vendosin kusht të fitoj. Të kishim akrepin e të mitave, të kishim akrepin e 10.000-sheve, milion-sheve, para mendojnë i qa shpecije do kishtë rotullimi i një kohë, një matë si tjeshtë të kohës. Tash, në thoni që ju, po e bëjmë një test. Për televiz, për të bëjmë një minutë, doonë akrepi i minutave, për të bëjmë një lëvizje, akrepi i sekundave, qështë dhe të kërë për të lovër. Dhe vjenë në të njëtë në piku ka startu, të po. Po, për të bëjmë orë një lëvizje, të bëjmë, minuta qështë dhe të kërë, përmendoni sekundat sa herë dhe të rëtë të lovër, përmendoni të qintat sa herë dhe të rëtë të lovër. Tash, në thoni këtë, cili akrep shef më shumë, kur gjëtë rotullimi, cili ka pa më shumë? Ora që bënë në vizje, do dhanë atë diagonalën, vetëm një të 15 ose një të 10 orës, apo akrepi minutave, apo akrepi sekundave, akrepi të qintave. Ajo është rotullu me një shpeci, do dhanë, ki ka qëndru në vend, ki ka qëndru në vend, një orë qëndru në vend, ndërsa ka akrepi sekundave rotullohet, para mendoni të kemi teknologi edhe më sofistikuar që do i matë të 10.000 e sekundi. Ashtë matematika që diqim. Por e kamqim, dhe e kapshim, dhe nuk është asë pak problem për të shpjegu Israelën dhe Mirajin. Sëpse, shumë tjeshtë është teqë, nëse kjero të dhima është bo, ka që i shpejtë, dhe simbolika e burakot që përmendit, të mojë shumë e këmë zubë shumë. Ka qenë shumë problem për nga mërë e sëmë të tërgojë e se qëpa mund të qenë burakot. Kur s'keni asë një teknologi, s'keni asë një kozmite, normalisht që ka thonë një mjetë transportuës. Që të insistëm e qenë kaj, e qenë me skatër. Lërni këto, unë nuk jam për atër. Por duhet të temë se, Allah u që përë nësi të krejuar ligjet e ti, dhe ato ligjet në natyrë janë të pëndryshoshme, brenda atyre ligjeve të pëndryshoshme është realizu Israja dhe Mirajë. Dhe kjo është e pikpamja kryesore e kësaj porosinje. Por që të më dhe, jo për të kujdu, sepse shumë njerës më më të thonë. Ne u këputëm u lodhëm islamin e të shërë, e kemi shëndru vetëm në dit, në net të begata, në muaj të begata, edhe jo për tërsinë. Të kuptuarit është të rëndësishë. Dhe qëto herë do kejë njerës të cilët përte do ti të izbërdejnë këto pikpavje në aspektin shkencorë. Për të rësye, për mua, aspekt nuk është problem për të elaboruar edhe në aspekt të religjeve të natyres një urtim. Nëse një amie kosmike ka amërinë këtë shpeci, atër, Zoti kur do vendosje të dashurin e ti, ta partë prej një vendin e një vendin tjetër, dhe mos në vizje, apo, a nuk në vizën ora për në vizin sekundat 3.600 herë për një orë ose sa në vizin. Ora, rejnë aty, edhe me të janë, angelja të kohë, kur këti, ato rëvime qënë se kur këti për nga nërë zëmë, shtrati nuk ishtë të ose, ka logikë, mos shkëmë me ato se nuk është e mundësh. Si nuk është e mundësh? Pse të tjetë, mos, pse të tjetë e pa mundësh? Fizika të thotë, ari e shprejcine 300.000 km në sekundë, ti je jashtë kohës, jashtë hapsirës. Ska më sekunda, minuta. Për atërsi e dinamika e kësaj qështje vërtetë është shumë e rëndësishme dhe shumë e madhe. Por dhe që është e rëndësishme për ne, është kjo. Apo, nëse Mirajë, Israja dhe Mirajë janë simbolikat e ngritjes, ngritjes shqibrora, atërë ne të shumë, ne sa ngritjen brenda ditës, sa lëvizim prej pozicionit që kemi qenë para 10 vjetëve edhe sot ku jemi. Apo, sa e kemi përmirësu gjendjen tonë shqibrora, sa jemi të rahatshëm, sa jemi komodë, po, sa ndjehemi mentalisht të shëndoshë, të gatshëm për të përballu, themi janë një sfidë, perceptime që janë interesantë. Me zonë dhe ju pritë që ljube, a ka ndë një për jush që me ndonë se tërmetet janë të dobishme?
perceptimin edhe shqisën. Se cili të thonë, si është përmerti të prishën, rëzonë për tesa, njërës pësojnë, kërmada, shkatrime, apo? Por mos hëroni, ndërtesa të pizdrojnë përmeti, izdrojnë inxinjerët e pa aftë për të bojnë ndërtesa 9.6 shkallë ose 10 shkallë për të përbalu. Përmeti, pizdrojnë ndërtesa. I rëzonë pa aftësia jonë, jo kujdesi jonë për natyrën. A i thotë ndërtoje në vend shkombita, pa nesën, ti shkone ndërtoje në vendin më të bukë, më i luhatë që më. E që këtë për tërmeni? A është proces natyrorë, së ndate. Por, a ka dikush, e dini sa janë, paramendojni një botë për tërmete. E dini që do thotë një botë për tërmete? Paksimi 90% i ujrave natyrali edhe ujrave minerali. A ujë një është vjetër. Mos eksistencë e tërmeteve është paksimi mineraleve. Dhënë diamantave, arit, argjeni, ne vërpojmë, dhe keni pa njërës që nuk i donë Swarovski, dhe nëse nuk i di, diamantat më qëtajnë. Sdo ishim nëse nuk jenë tërmete. Dhe për atër si e temë se, për ne është rëndësishme të ndryshojmë pikpamjen. Ne duhet të ndryshojmë pikpamjen do në lidhje me qështjet e tekës, edhe me konceptet të rapë. Për të përfituar një bindje të vërtet dhe të realajt dhe në prizmin e asaj që është përkrahëse, mbështetëse. Për atë arsye dhe nuk ka knejtësi më e madhe njeriu kur pajtohet me vetveten dhe kur është i bindur se Zoti i mëshiron. Dhe aty ka marrë fund çdo gjë. Por në Israel dhe Mirash, po flasë edhe për pikën e fundit, unë si e shoh në aspekt psikologjik. Gjithmonë bëjnë njeri të nuk i lejohet të those o Zot, shkopa, mbaro, mora fund. Apo, ja këtu më shpundin. A asë një përpjekje s'ka do. Apo, vetëm qëtërije të ja këtu më është e fundin. Qëtëni, për nga mërën se më është i zgjellu dhe i Zot. Por ati i kërkohet ta ti haqoje krejt potencialet, ta jape mundin e ti maksimal. Edhe të those Zot, tash këtu më është ajo që unë, qëka që mund të bojë. Por dhe tu është që atër dhe shohë është ndihme në Allah. Ndërhirje në Zotin dhe e përjetësh. I që mos më rëzit. Por kjo është pikpamje në ndërhirjes. Dhe jo rastësisht tash, sa vite i haqër për jenë e rëzëm, dheri të Miraqi, të Israja dhe Miraqi, krejta po ishin energji, i kushtumë në ti, edhe fizikisht, edhe në aspekt lodis, edhe në aspekt të gjitha pikpamjeve të cilat ishin të përshira në të cime. Dhe jo rastësisht përmenda porosi të izrasat e graqet në konotacionin psikologik janë këto. Për graqet, zgjidhja e sprovave, të i kalimin i sprovave, ngritja permanente, vazhdimisht të ngritë e mishpërtimisht. Simbolika kërësora është. Ty të kërëj e një detalj tjeshtë është, por unë është të qëve shumë të rëndësishmë. Më përparë, kërë i kam ndërtuar gjamit, më përparë, i kam ndërtuar në pozicione pak shumë më lartë, edhe kushtimisht që të ketë shkallë, e di nësë një është simbolike e shkallëve, temi ata që kanë vizitu Stambolin, për të në qitë të Sulejmanija, ta më të kilodhe është dhe atje, ose të Sultan Amerika, ty pare shkallë për të në qitë. Arsia është që mirë ju të kujtoj, nësë unë një gjami, kjo është edhe ngritje fizike një, simbolika, porosia është kjo. Dhe gjami du të kjenë në obor, ose para hyrjes shkallë, është shumë pozitive. Po që njerë në moment të thotë, unë po e lau prapa me e krejtë botën, krejtë angazhimet, njerë u vinë gjami parëmëri, cellulari i bije në nështonë. Së mund të kontrolën cellulari. Jemi bo, në psikologjinë e kemi zbulu një termë të ri, nomofobia i temi. Nomofobia është njerësit s'kajshëm të shqetsuar kërkëm telefoni. Mu haqëm baterie, s'kam internet, keni po, shkojnë njësa firme, e ndesi ka thonë asë mirë se erdën, asë sjeri, si e keni pasportin? Vërët, ka dalë njëri. Po, si i Shqipre, shkojnë një kapitel, më para dhënë, e ndë, asë kafe ka përri, sa i keni, si e Shqipre, më të rëgohë pasportin. Kjo në më popi, shkojnë baterie, s'kam internet, që përë dhënë? Parë me dojnë jetën e gjyshë të dalë. Tre vjetë djali u shtarës, një letër të që se dërgu, a i ka besu, më mështet një një qëtë. Por atë dhe,
Nëse historia edhe Miraxhi e ka qetësinë psikologjik të njëri, atëherë këtë pjesë ta marrim ne, ta inkuadrojmë dhe ta inkorporojmë në jetën tonë. Kjo do ishte shumë e rëndësishme. Dhe ta kuptojmë arsyen e ngritjes. Ajo mund tjetë ngritje fizike, mund tjetë ngritje shpirtërore, por e rëndësishme është se si paragrafje e titull duhet kujtuar. Prandaj, të mundohemi me çdo një namaz në zarfet tona që i kërkojmë, mos e gabojmë adresën, mos e gabojmë rrugën, qytetin, plus zarfin mos e qojmë poshtë. Prandaj, për çilen zarfe, ditën e llogaridhënies, e prandaj që s'u bë. Çelën thotë, filani ka falë 15 namaze, krejt zarfe aty. Qitë një zarfe të neqet, qitë një zarfe i kalbët, qitë një zarfe tjetër i shprazët, asë gjonë. A përmendojni një zarfe të qirish me vlerën e argentit, një zarfe tjetër të të mundësohet me vlerën e arit, atë namazin e simbolikës së Israës të kështë lidhën me këtë qështë. Unë mendoj se klenësia është e papunë. Jo rastësishtem se, vërtet, ne kemi nevojë shumë pikpamjet fetare të shëndrojmë dhe të transformojmë në pika motivuese. Emrat e bukur të Allahu që 99, 1, 2 është për ndëshkim, tjera të janë krejt, mëshirë, përkrahje, mbështetje, afërsi, apo relacion një afër, e që ka duhet tjera një. Pëse duhet të kapemi, duhet, permanent, shenjët e kiamet, kiameti nuk është një rendë zajon. Ato pikpamje të qiruar për eksaqenit. Për e tërsi, kjo është një përgatitje ime e vogël, modeste, për rastin e shënimit të këti eventi, të kësa një gjarje, vetëm me qëllimin për të kuptuar diçka që mund jetë dobishme në relacion të to, dhe për të pasi të mundshme edhe në kushtet fizike. Së unë njën kundër asaj që të mendohet, është e pa mundshme, si ka ndohet. Apo, si është do partja. E të është ty beson se aeroplani të bartë, për 10 km të bartë në 1 ore 15 minutët, ose 1 ore 20 minutët, e nuk beson se i dërgore i Zotit ka mund të ngritët dhe të bartë me 1.000 transportuës, i cili dhe vizën jo me shpencin e dritës, e cila është 300.000 km në sekundë, por me shpencin e shpirë. Herë 50.000, bërë një ato, e shqip një atje matematika, nëse e bërë një ndonit digitalit sofistikuar, më të mirë që eksiston, po duha nëzirë ja të shenjën infiniti. Ska punë. Kjo të qka është burimi, apo aspekti kuranova është këj. Unë këshu e këmë kuptu, këshu e perceptoj, dhe duha që gjithë bashkarisht të japim një kontribut në këto relacione. Po, në në ato, jo, në fakt, po. Ajo është një besarë, si cili djetare ka dhonë në periudën e ti kontributin e vetë. Sot, Israel dhe Miraxhi ka nevoj për trajtesa pa në ndryshë. Pajtove për një këtë qështje që mos me duke vetëm ripërsëritje, të që të rejë do të futur për edasaj, por që kërpon institute, shkolla, universitete, por atë dhemi, katedra kryesore, shdo universiteti do tjetë për kërani për një. Sa jo është vetëm inicuus, nuk është libër shkencor, ama të sfidon. Thotë, urdo, unë të temë se në ligjën fizike ka partje të një troni, një karitje mbretërore, 3.000 km, brenda, apo, sot shkenca e trajton problematikën e hologrameve, pajtohën edhe ju. Apo, hologrameve, atë kalimin e njërit në kohë. Nesër mund bëhet realitet, për atërsi edhe të të nëpojmë këtë pozicion. Dhe të të gjimit dinamikë.